do bëhet sikur votohet realisht. Eksperti i çështjeve zgjedhore Krista Shkume cilëson pozitiv faktin që për herë të parë ka një draft për diskutim, ndërsa propozimin e KQS-s e sheh se një zgjidhje teknikisht të arrirë. Kume tha se me propozimin të Cilibashit mund të arrihet fare lehtë që të gjithë të mund të votojnë elektronikisht pa kurfar kufizimesh. Zgjidhje e cila kush e lexon me vëmendje, propozimin e bërë nga zoti Cilibashi është një zgjidhje teknikisht goxha e arritur si e tillë, e cila bën të mundur që të votoj kushdo që do të votoj pa u paraqitur në qendër e votimit, edhe unë që jam në Shqipëri, mund të votoj në këtë mënyrë. Pra për të votuar pa qenë nevojshme që të paraqitet fizikisht në qendër e votimit, pra edhe për shqiptarët që nuk lëvizin dot, edhe për shqiptarët që nuk duan të vënë në qendër e votimit dhe janë këtu në Shqipëri dhe për këndo, kudo që të jetë ai. Nuk ka rëndësi fare banesa se ku je. Sipas Kumës, mënyra e propozuar nga KQS është një zgjidhje efektive ku palët thjesht duhet të bien dakord dhe të besojnë tek procesi. Që të mund të realizohet kjo mënyrë votimi, duhet të bien dakord palët. Sepse votimi nëpërmjet internetit, pra duke përdorur këtë rrugë që propozon midis të tjerave, se i ka të dyja rrugët dhe Cilibashi, propozon Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, dy grupime, majoranca dhe opozita, duhet bien dakord me kushin që po t'i besojnë kësaj mënyre. Në propozimet e krye komisionerit Ilian Cilibashi, të cilat nuk kanë gjetur ende dakordsi nga grupi i dialogut, por janë në diskutim, parashikohen të dyja mënyrat e votimit, si ai elektronik dhe ai me postë.